që do t'i jap zë asaj. Hidhja është për çdo demokrat, shtëpia e juaj është Partia Demokratike. Ka qenë dhe është. Sot për çdo demokrat është kjo thirrje dhe vlen për çdo demokrat, sigurisht jo për ata që janë që ndjen veten krahët e Tiranës. Pra çdo kush që ndjen veten demokrat dhe në opozitë e këtë narko regjim e ka derën e Partisë Demokratike të hapur dhe është i mirëpritur në shtëpinë e tij. Zoti Noka, vendimi i gjykatës së apelit juridiksionit përgjithshëm është i formës së prerë, por ka edhe një rrugë tjetër që zoti Basha ose zoti Alibeja në rastin konkret mund të bëjë rekurs në gjykatën e lartë. I tremberni sërish zvarritjes së kësaj çështje? Ky është një vendim i formës prerë i cili vjen pas një rekomandimi të gjykatës lartë e cila e kanalizon qartësisht dhe plotësisht këtë çështje. Por më në fund, ndaj ne sot nuk është ditë as për të festuar, nuk është ditë as për triumf, është ditë e zvërtetës, është një ditë ku demokratëve ju bën thirrje të jenë të gjithë bashkë në front me narkoregjimin. Narkoregjimi duhet rrëzuar, narkoregjimi duhet shëmbur, që Shqipëria të thojë në Europë. Narkoregjimi është pengesa tashmë e vetme e udhëtimit evropian të Shqipërisë dhe ne na bie detyrë që ti prim kësaj betejë. Shkolli do të jetë aktivar si mbajtës të bulës dhe logos Partisë Demokratike tashmë pas zvarritjes. Akti i parë është ajo që sapo e tham. Unë në emër të gjithë kolegëve dhe të gjithë demokratëve, thirrje çdo demokrati të gënjur, të mashtruar dhe të keq informuar, theuni në shtëpinë tuaj sepse shtëpia juaj ka vend për gjithë, ka vend për çdo qytetar të këtij vendi që është anti narkoregjimit. Këtë thirrje ja bënin dhe vim bashkë? Në rast se deri tani ju bëjmë thirrje çdo kujt që është kundërshtar me regjimin. Nuk i bëjmë thirrje kur shërbëtorëve të regjimit, vetëm atyre që regjimin e konsiderojnë të keqen në këtë vend. Dhe Edi Ramën e konsiderojnë kreun e të keqes në këtë vend. Do të nuk ka fakti që gjykata e apelit tan nuk pranohet ankimi pra janë Shkëlejt, Alibeja, gjithmonë thjesht për shqiptarët. Nifen në shumë statuore dhe gjithçka tjetër të më thjesht për çdo shtetas shqiptar. E thash në fillim. Në këtë oaz padrejtësisht në këtë vend ka ndonjë ishuj që akoma integriteti i udhëheq dhe to tre zonja sot treguan që integriteti e vërteta dhe ligji prevalon mbi urdhat politik. Kaq është, shumë e thjeshtë. Faleminderit.